Besoj se qytetarët ose kryetarët shqiptar të këtyre katër komunave kanë shpresuar se do të largohen. Do të shkarkohen po në mënyrë demokratike, gjithsesi. Madje njëri nga ata se ka deklaruar pasurinë me arsyetimin po na heqin me të njëjtën. Etjera, etjera. Pra, jam i sigurt se së paku disa nëse jo të gjithë kanë shpresuar se do të ketë një lëvizje korrekte brenda ligjit dhe demokracisë që to ahes barën që e kanë marrë për sipër, madje kur e kanë pranuar këtë barë, pra këtë post, pritshmëria ty në ka qenë që është vetëm një fazë shkurtër dhe më të do të ketë do një zgjidhje tjetër. Mirë po ndodhe kjo që ndodhe dhe nuk besoj se ka ngellur ndonjë argument për këdo, sidomos për faktorin ndërkombëtar, qofshin ambasador apo përfaqësues tjerë diplomatik, për të bërë kërkesë që të shkuat kundër vullnetit qytetar. Sepse nëse qytetarët nuk dëshmojnë vullnet për shkarkim të kryetarëve, atëherë çfarë do mase tjetër, pra jashtë rregullave të ligjit, që do t'i shkarkonte ata, do të ishte në shpërputhje me vullnetin e këtyre qytetarëve. Mendoj se po, me këtë që ndodhe dje ka marrë fund çfarë do arsyetimi për të bërë shtypje ose edhe kërkesë të butë për largim të këtyre kryetarëve nga pozita që e mbajnë tani. Kemi po ambasadorë të vendeve të caktuara dje, teksa nga afri monitoronin këtë proces. Pas ditës së djeshme, ka bisedu ministria me ndonjë prej këtyre ambasadave, cili është qëndrimi tyre, a i ka plëcu Kosova kushtet që ti heqë masat, qeveria po thot po, presidentja po thot po, publikisht edhe përmes deklaratave publike, komunikatave, kërkojnë që bëja të heqë kushtet. Qka do të ndodhë në të pjesë, a e dini? Për gjatë qëndrimit tim të djeshëm, po thuaj se tërditor në veri, më ka rastis të shoh zyrtar nga kori diplomatik, nuk u afrova që ti takoj dhe të bisedoj me ta, base këtë ka pasur mundësi ta bëj dikush tjetër nga përfaqësues të institucioneve tona, jo që kam dhënë informat, mirë po, mirë që kanë qenë aty dhe kanë parë me praninë e tyre, me sytë e tyre, se nuk ka ndonjë pengesë apo ndonjë mospërfillje nga ana e institucioneve tona në synimin për të u mundësuar qytetarëve serb të funksionojnë demokracia dhe të deklarojnë lirisht se çfarë duan. Prandaj është tani më shumë legjitime në çdo aspekt kërkesa jonë që masat e padrejta cilat janë vendosur para disa muajsh ndaj Republikës sonë të hiqen. Të hiqen, ka sinjale që do të marrë veprimet caktuara Bashkimi Evropian? A din qeveria diçka? Deri në këtë moment s'pa ku nuk kam ndonjë informacion kështu burimor se ka filluar ndonjë takim ose ndonjë shërtim. Mirë po, mendoj se duke pas parasysh gjithë atë vëmendje që ja kanë kushtuar këtij procesi përfaqësues të Quintit, por edhe të faktorëve tjerë.